Organizate e kombëve të bashkuara njëfton se me shumë mundësi largimi armatimit kimik nga teritori Siris nuk do të arrije të kryet dhe i më 31 djetor si pas a të përcaktuar në shtator. Në një komunikat, OKB dhe Organizate për ndalimin e armatimit kimik thanë se është bërë progresi rëndësishëm në eliminimin e armatimit kimik të Siris, por i është bërë thire i qeverisë së presidentit Bashar Al-Assad për shtimin e përpjekjeve për të bërë këtë brenda afatit fatit të përcaktuar në Arsenali Kimik pritë të asgjësot në disa lukhtan një Amerikane. Sulmi i shtatorit të vitit të kaluar në konsulatën Amerikane në Bengazi të Libis, ku mbet i vrare dhe ambasadori i shëbëas Chris Stevens, nuk është kryer nga Al-Qaeda. Gazeta e famshme New York Times në një artikull investigativ thekson se nuk ka të dhona që sulmi kishtë lidhe më Al-Qaedon apo me ndonjë grup tjetër terrorist. E përdit shmja njofton se për muaj të tërë, gazetarët e sajë intervistuan Libja në Bengazi të cilët kishin djenit të drejt për drejta për sulmi dhe konsulatës amerikane dhe rethanat në të cilat u zhvillua sulmi. As një nga burimet nuk dha prova se Al-Qaeda ishte pas këti sulmi. Pas skandali që shpërtheu në Fransë me implantet problematike që shërbenin për ndërhyjët estetike në gjoks, Anglia duket se ka marë basat për katëse. Ta operacion në Angli për zmadhimin e gjoksit për mes futjës silikonit, Do të shënohet në një regjistër të ri.